Adete e tha nuk ka asgjë që krahason me ndjenjen e mirë kur ju ndihmon të tjerëve dhe ju më së miri mund na tregoni për këtë. Asnjëherë, do të thon momentin kur pacienti e shpreh falënderimin e tij ose e shohim se kur ka qenë i pranuar në spital, ka qenë me gjenje përkeqësuese dhe gradualisht me kohën përmirësohet, atëherë kjo është ajo që na bën neve që të vazhdojmë tutje dhe të mos ndalemi dhe mos lodhemi asnjëherë. Mm-hmm. Gjithashtu empatia ka rol të madh. Ne infermieret e kemi të zhvilluar shumë këtë vest ku e vendosim veten në vendin e pacientit, e ndjejm bashkëndjejmë të çfarë po kalon dhe në këtë mënyrë ne ofrojmë mundohemi shpirtërisht t'i ndihmojmë, jo vetëm në aspektin e dhënjën e medikamenteve, por edhe në anën psikologjike. Ne jo vetëm që jemi infermier, po jemi edhe psikolog, shpirtëror që mundohemi me shëru vetë edhe shpirtin e pacientit. Për shkak se zakonisht kur pacientët e marrin vesh për një sëmundje, sidomos për sëmundjen e diabetit, sëmundjet kronike që zgjasin, janë të vështira, por ne jemi ato që i ndalim krah dhe i ndihmojmë që ta kalojmë më mirë shpirtërisht. Dhe informoni, natyrisht një informim i drejtë është edhe një lehtësim më i madh psiqik dhe emocional. Më trego si ndryshon gjendja e pacientave kur ju i informoni mirë dhe ata absorbojnë mirë informacionin që ja u japni në drejtim të shëndetit të tyre. Fillimisht kur e marrin vesh për sëmundjen, ka pyetje të shumta, a mlargohet gjatë kalimit të kohës, a do ta kem tërë jetën, cilat do të jenë komplikimet, por ne fillimisht fillojmë me e tregojmë sëmundjen, çfarë është, shkaqet që vijnë prej asaj sëmundje, komplikime që shfaqen nëse nuk menaxhohet mirë. Por në rastin kur ne i tregojmë se përmes për shembull mirëmbajtjes së stilit të jetesës, një ushqyerje shëndetshme, një jetë shëndetshme, nuk do të shfaqen komplikimet në të ardhmen, atëherë pacienti gjithmonë lehtësohet, falënderohet, domethënë duke qëndruar shpirtërisht afër, atëherë ai ndihet më mirë. Po si ka impact krej kjo më pastaj në menaxhimin e sëmundjeve të tyre? Po impakti është jashtëzakonisht i madh. Infermierët që punojnë me këto raste, sidomos me pacient me diabet, duhet me qenë shumë vigjilente dhe duhet me pas kujdes në çdo veprim që e bojnë në raport me ata. Për arsye që te ata ndikon jashtëzakonisht shumë ana psikologjike. Një sjellje jo e hijshme e infermierës, një sjellje jo e keqe, një komunikim me qenë pak agresiv, te a ndikon në ndryshimin e vlerave të sheqerit në gjakë dhe ajo mas ndaj mundet me kompromituar krejt situatën. Prandaj, infermieria është një profesion që është vërtet human dhe etik që e thash më herët, sepse i ndihmon njerëz e prek suksesin e tyre, do të thonë që ka ta rrinë. Mirë po në anën tjetër është një nga profesionet më të vështira, sepse kërkon një angazhim maksimal fizik edhe mendore dhe në anën tjetër gjithmonë e krijon një rëndesë edhe psikologjike edhe emocionale, sepse këto situata që shpo e shpjegon Arta, sidomos për pacient për herë të parë kur ballafaqohen me sëmundje kronike, që janë sëmundje të përjetshme, ata jo lehtë pranojnë edhe patjetër që infermierët involvohen edhe në aspektin emocional dhe shpirtëror, edhe kjo padyshim që ndikon edhe në gjendjen e tyre ndërkohë. Në fokus diabetikët edhe në fokus të tyre besoj duhet të jetë plani i tyre ushqimor, mënyra e ushqyerjes. Sa janë bashkëpunues te kjo pjesë dhe sa vështirë është për anën tuaj që ti bindni që ti përshtaten planeve të caktuara ushqimore? Zakonisht tek moshat e reja është më lehtë, për shkak se din se kanë jetën e tyre përpara dhe kanë jetë të gjatë për ta jetuar, kurse tek moshat e shtyra zakonisht thonë ai deri tash unë kam jetu dhe kom